ko vullnet këtu që mandatorin e por që të fiton 50%, mos me leon, për shambull, nëse të bjenë në 4... Që, po të bjenë në 4... Po thu që ka dakordonës me së këtyre, mos mi asërin koalicion me vetëvendosjen? Unë nuk po them që ka dakordonës, unë po them që ka e pos... Skenar të tjilë. Tentativ, po normale... E, pikrish, nëse është kështu, nëse ju po dyshoni si këta dojmë me bani tentativ të tjilë, a ke pikrish dorë ka si e tirët PDK-n? Thatë ju, jo me PDK-n nuk e marrin koalicion. A ke pikrish dorë ka me PDK-n mitut, a kënë, dhe dhe kënë, kësërë, këta po nalusin, me këta është mua beti gati, a ke dorë ka me PDK-n, një josh këta tjerët, mi marrin koalicion, e edhe me ndohë përgjësi në asacionit me një parti tjetër, ba? Kure hape emisionin, po, unë e thash qëllimisht edhe ja qita një pik. Po, pik PDK-s. Dhe më thonë, nuk ka koalicion, sëpse ne kemi koalicionin... Pas me djetë jam la pjesë e medjave që pas me djetë Sanjeri ka bobe në kitë studio të onen, edhe me televizion tjetër, këtë karierën të jam të televizion e ju mbo. Sanjeri ka bobe, më ka thonë jo edhe mas 4 ditë u bo koalicioni, e jam dëshmitari i vlanit, si dëshmitari kësaj, pësa dhe s'po du me thonë, gutë për mos qit pika se nuk i qitë. Më lejo se të ashtë ne mbojmë përgjësi për edhe, unë e menej që arkiva, e politikonit është gjoja ose me ma mirë ose me ma keqë. Se që të me e thonë, me ndodhë që pëthu ti pësa një delë që kjo arkiv. Mirë po, ajo që farë po thëmë është kjo, që të themi linja e subjektit tonë politik, ku ne kemi diskutu, normalisht ne marim vendime në këshilë të përgjithshëm, në kryesi, në segmentet të ndryshme, dëmëdhon të organizimit tonë partijak. Dhe normalisht, kur e thamë unë këto, nuk e thamë si orë bërrejgjaj. Ja, e thamë si zyrtari. E thamë si zyrtari, lëvizë vendosje dhe si deputeti vendosjes. Dhe në këtë prizmë, lejonin të ju thamë që lëvizë vendosje dhe Partia Demokratike e Kosovës nuk do të ketë koalicion. A pi është një me darkën, a i shumë cilom, lëdë kësë datës? Jo, nuk mendoj që është përdorë në kuptimin e një lëshë shantajë, a dim pëse fidan. Sepse, sincerisht, po ja o thamë. A e keni përqo opozitin, bërë me këtartës? Jo, përqoan ata me zveti? Jo, nuk përqoan, sepse bashkë i ke prapë në kuvend, po vështë lutëm. Sepse, pastaj, se nuk është tonë publik, Kurti ka posë tendencë prapë me i thirë, edhe dy liderët për takim, po nuk kam pranu. Po e përsërisë edhe njerë, Kurti ka posë tendencë me i thirë edhe dy liderët në takim, po nuk kam pranu. Dhe realisht, mendoj që në formë objektive, Kurti nuk është e raporve që i ka thirë, ka thirë atërë edhe kërë e dorëzunë këtë planin e Lajçakut, pra të asacionit, draftin. Ja u ka dhonë e kanë ledzu, aty e kanë diskutu kërë Amushi doli jashtë të tjera tjera, nëse kujtohet. Pra nuk është takimi i pari Kurtit me opozitën. Dhe në këtë vazhë, me qenë se ndoshta ishte të fundi ata hese dhije, pra se si kanë bua të moti ato analizat në subjektet të tyre. Po ardhi PDK-ja. Dhe PDK-ja kishte një kërkes për me shku në zxedhe, edhe me e më le e thame një moment, pa kërkes e Partisë Demokratike të Kosovës është pra për me shku në zxedhe, dhe ne apranum me idejnë që ata bëhen bashk, e caktojmë një datë, edhe shkojmë zxedhe dhe fillojnë pra... Nëse s'ka koalicion, nëse s'ka pazar, pse pikrisht pas darkës PDK-ja ja votoj marveshën tërkontare? Edhe pse ka qenë përëndimi Bedri Hamzës? Pse PDK-ja të marë mas fërkës të Ronis atje rronë dhe akërt me zyrtarët e juj me shku me ndërmetësim? Sepse Bedri Hamza si kandidat për kryeministër, mendimi e mshky, Bedri Hamza si kandidat për kryeministër, deshi me thonë që unë edhe Partia Demokratike e Kosovës, deri më sot e kemi blokuar ato marveshje, pra që ato 300 milion që kam pas marë për Kosovën, dhe nga kjo moment, me qenë se ju e pranut një kërkes për me shku në zxedje, pra PDK-ja i votën. Me qenë se në anën tjetër kishmë lidhën demokratike, se zbonë mi hinë hakas atyna dhe aliansën për ardhëmërinë e Kosovës, të cilët vazhdimisht i votënin këto marveshje. Pra, për fajnë e PDK-s, ne me një faforme nuk mund t'i kaloni marveshjet, dhe më thonë, ndërkëmtare. Dhe duke e tregu, dhe më thonë, ta thejme një lëj, si me e qujtë, dakordonë se me në takim që ishte Kurti me Memlin edhe me dy shefat e grupe parlamentare. Pra u bë si u bë dhe mirë që kalunë se fundi a fundit nuk e kanë kalu vëdëndosë, për e kanë kalu shtetit Kosovës.